Përshëndetje të nderuar Televizioni i Kosovës. Secila shtëpi kur e siguronte bukën për dimër, ajo konsiderohet të jetë rahat për atë dimër. Buka tek shqiptarët ka luajtur një rol të madh të ushqimit të tyre, ajo ishte esenciale për çdo familje. Por si është të jesh në vend të atyre të cilët kanë bërë bukë për të tjerët? Në histori të furrave kanë ekzistuar furra të drejta ku është pjekur buka. Madje edhe sot është më e kërkuar tek qytetarët. Si kanë qenë furrat e bukës gjithandej në Kosovë? Se si i mbajnë mend qytetarët këto furra? Në emisionin Arkivi do të prezantojmë një material arkivor të vitit 1980, i cili flet për shumë furra anë kënd Kosovës. Në këtë material do të ketë edhe intervista me furrtarë të asaj kohe, që shumë prej tyre në vendet ku jetoni i keni njohur, e disa edhe nëse nuk i keni njohur, i keni dëgjuar emrin nga të parët tuaj. Por në fillim do të prezantoj mysafirët të cilët kanë ftuar në studio për të folur për bukën dhe për furrat e drujta të cilat kanë ekzistuar në vitet e 80-70. Dhe ata janë Naim Delijaj, inspektor fitosanitar në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ibrahim Martinaj, furtar nga furra Qerimi, një herë pronar i furrës Qerimi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Si dhe Ismet Binaj, furtar nga furra Aurora, e cila është më e njohur edhe në Prishtinë tash. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Do të filloja nga ju, sepse furra Qerimi e ka një historik kogja të gjatë në Prishtinë. Dhe keni filluar si ri të merrni me si bukpjeks. Në cilin vit, sa vjet ishit kur keni filluar si furtar? Unë prej moshës 18 vjeçare kam filluar si bukpjeks. 18 vjeçare. Do vite gjata kohë. Këtë zanate keni marrë nga jati? Nga jati, nga prindrit. Nga prindrit. Një kohë pak shumë ku bënu jashtë këtë kohë në Kosovë. Në gjelon janë 20 vite, tashtja 27-8 tonë. Qika këtë po... E njëta histori është edhe për juve, zëti Bina, edhe ju keni filluar si i ri të merrni me bukën? Po, pi 15 vjetë. Pi 15 vjetë? Po. Ma di, ajo zone Hasit të njëtë si... Zone Hasit është me tradit me 100 vjetë. Do mërë me babë, babgjyshe, këtërgjysh. Do mërë me atë zanot që mi mërë gjithë. Për të shqyë se s'kemi pas kushtë të tjere, vend një koni, thotë, tojnë të dhe, shkëvune të që... Hasë i thotë të pëtë në ujë, s'kanë pas për pitë të monë sa duhet, se lepë monë gjonë e tjera. E që ato kemi fillu me maherë të monë edhe babë e babgjeshe, ato sana kemi me që zanot të furve. Êshtë të qështetë me se si gjithë nga e zonë e Hasit kene vëshuar gjithë Jugoslavin me këtë zanot të furës? Po qërë të është në kemi, në më honë shdo, jo sa në Jugoslavi, po dhe jashtë Jugoslavis kemi dole, ka kemi mujtë. Pse se s'kemi mujtë në gjonë tjera, tjetër shkollë s'kemi poshë, zanon tjetër s'kemi poshë. Kemi dojë, në Serbije kemi ndaj shumë, unë 4 atë kusur vjetë në Serbije këmë punu, në Vojvodinë. Në gjitha ishë në Republika, po? Në Visat, në ketë tjetër ka shku vëndë. Zotit Delijaj, ju jeni inspektor fitosanitar në Agjensinë e Ushqimit dhe Veterinës. Natyrisht kanë ndryshuar sistemi i furrave, tashmë janë ke sistemi ri i furrave. Por, ka kërkesa që furrat me drujt vazhdojnë ende dhe a janë të sigurta për qytetarët të ushqehen nga furrat e drujta? Natyrisht se gjatë historisë ka ndryshuar edhe mënyra e përponimit e millit gjithësisht krimit e bukës. Ne mendojmë se duhet të plotësuar kriteret higjienike dhe sanitare, pa marrë parasysh se çfarë forme të gatimit të bukës bëhat. E këto janë të rregulluara në baza ligjore të cilat fatbarsisht në Republikën e Kosovës ekziston një bazë gjerë ligjore, duke filluar nga ligjet, udhëzimet administrative dhe kriteret për higjienike dhe sanitare. Prandaj në këtë aspekt është përzgjedhja e furtarëve ose furrave të bukës se me çka të funksionojnë, por duhet në përpikmëri të zbatohen ligjet të cilat janë në fuqi. Atëherë, do të prezentoj një material arkivor në pamjet e shfaqura në vazhdim, do të shmallemi faktikisht me furrat e vjetra të cilat kanë qenë në Kosovë, bashkë me to dhe intervistat e shumë furtarëve të kohës të cilat në gjithë anën e Hasit kanë qenë në atë kohë, faktikisht në vitin 1980. Është një material
I punuar nga televizioni Prishtinës dhe do ta ndjekim sepse ka mjaft intervista interesante dhe pamje të kohës. Prandaj mos u ndani na shikoni. Hasit i thon edhe Hasi i that, fritet se në ato shkrepa malësh e shkëmbish, çdo gjë është e gurt, e that, prej natyre lindur, kodrat të rrugët, të gjitha kanë ngjyrën e thatësis, prej këndoj pra del edhe emri i regjioni, Hasi i that. Gjerpron për mes pjesës së poshtme të hasit të that, por kot. Hasin me gjithë këtë quajnë hasi i that, sepse thon i vogël është drini i bardh për t'i bërë të njomë gurishtat. Hasi e thati kërë thonë, se aty ujë të ornongë, verës ujë shkemi, du të më shumë mënë në mënë në drinë, ose se si këtë nga të ujë dhe Një nga tu me shestera. Se dhe një thot. Dhe në është për ujshko. E pra të puni ka thonë ose thot. Jeta e bërja si janin të fort, të shkath. Bregoret e thata me pak bar i shëndrojnë kulosa, ndërsa një pjesë tjetër e banorve të kësaj treve, ja këthi shpinën shkrepit, zbritin rafsh, hapi dyqanin e jetës. Sot, ata kudo që ndodhen, kanë vetëm një profesion, Zejen e gatuarjes së bukës. Vish kësha berë hasë, të këtë një ndeni i Shqipnis, me që zënot, jesë më gjallë. Ta mërë shë rrëtë rrëtë, këtu në vlashtë e të këtë në prushë, dhe në qatë rushit, me këtë zënot, hasë, shka këtë këtë me që zënot. E mësuan zanatin e bukës, ndonë se asë njëherë nuk e siguruan bukën prej arave të pakta të hasit të thatë. Prandaj, është interesante që si e ta mësuan mjeshtrin, se si bluat gruri, si sitet mjeli, si nëzinët tharmi bukës më të shishme, kur arat e tyre nuk janë ashtë të bereqetshme. Për para, kanë ponuë ma primitiv. Për shemë i kanë morë Melin e kanë përzije me të kusht të vohës, kështu që asisër edhe pak mile kanë përzije aty. E, në njerën matë madhe ka qenë ujë i vokët, e atë mel me bashkë me pak mile edhe kuqën e vohës e kanë njën ujë të vokët, në atë varirin e madhe, deri në mëngjes, në një farë temperaturët konsiderushme, jo edhe te për në zelë. Pastaj, mëngjes kanë kopë, po thuj atë farë materiali që kanë prit deri në mëngjes, e kanë rinjë aty, Në korit. E ma në fund që ato jenë detyru me prit e me gatu bromin, kështu që atëherë për më bo buka se sa duhet. Qëtash, në këtë kohë në sotin apo e mori mojën e gashëm nga Zagrebi. Këtë zeje e trashëguan nga të parët e tyre, e vjuan gjenerat pas gjenerate,
e mësuan një pestonip për që në dhe sot e kësaj dite, buk pjekës të shpërndar në të gjitha viset e vendit. Gjithëm furuntuar i vjetër 70-qarë. Kurse mas pari ku fillu më shku në zanat, i ku pasën 13 vjeqë. Për i vërfëmijës, ku shku në ngoditën si shëgjet në Gjakovë, i ku pa 3 vjetë në Gjakovë, ku morë zanatin. Atë e për i Gjakovë, ku shku të baba jam në Nishë. Baba jam ka pasën mas pari në Gjakovë, për i vaktit atërë, kurse kanë shku në Gjakovë atërë, në kote të Austro-Ugarskës, akonin ka, akonin të në Tresht, në Beq, a këtë ka në Subotic, ka në Nish. Edhe Nish, atë këtë mbetë të në 4 të Nish në sedet. A, Furrtarë, këmë pas, babën, babë gjyshin, po më nëjë se edhe të të gjyshin e që i bjetë atje. Një një milen në 16, në 11 në sedet. Më një 11 në milen. Kërë i këmë bon, edhe 10, jë ndalë në zanat. 10 vjetë kërë kërë, një varë të baba, ka marë baba më ka të në furë. I pari babë gjyshi, baba i babës. I pari baba i babë gjyshi, me që zanatë. Dhe është përnem, na jemi ardhër baba, vazhët e mi, dhe djebët e mi tash, me që zanatë. Pre që është kemi pas i darë dhe tokën, to është kemi pas pak, i darë dhe kemi pas dopë, edhe me që zanatë i vetë gjallë, që është kemi mujtë. A i ka lajshëm, zanat i ka lajshëm, zanat i eronë bëllë, vetëm na, me që të këmë mjetë gjallë. Se më që me përnu 16 sat, 15 sat, në najtë pa gjumë, e më thonë që valla i dare, i dare më zërë i thë kësa, duke thoi i dare më zërë. Pa, po, nuk bëndë, po vishë i më zërë. E s'ke i pas më mëcina më njekë shkohë dhe ta dhe betë, mene, i më mjetë që zanat. Edhe tash, me që zanat ma të partë tonë, djetë dhe mi, edhe tash vetë të këtej gjatë e nërë djetë i vore që tonë që zanatë. E prija ti zanatë kemi metë në ale e sot dhe njekëm atë zanatë. Më gjithë se unë vetë për pare, njërë mas pare, 14 vjeqë këmë shkur zanatë. Edhe me zanatë, unë metën shumë mirë, unë pasën në nëmë shmi. E prija ti zanatë i këmë majtë shmitë, kom shkollu besa sa kom mujtë në atë kohën të eme që sot dyjnë ka mësintare, jo është nëse me i medicinës njallë ka ki kvalifikum. Dyjë e petë djemi kam në furë, ale punojnë në furë. Edhe jesëm gjallë me qëtë zanatë, sot se këtu në vend i thatë. Gajme kemi me gjallë, pra shumë mirë kemi kalunë. Me gjithë se në me të vërtetë, damë për i familjes, që ka një matë matë, bëse përte me 3 vjetë ka ngajnë pa ardhën hiqë në shpi. Kënë kemi pasë ju furat? Kemi pasë në Gjakove, për i Gjakovës, atë në shku në Tëtovë, të një. Tëtovë kanë punu shumë kohë, për i Tëtovës kanë shku në Nishë. Nishë aty 4-5 vjetë, Nishë kemi nëjë. Për i 16 vjetë, të e të ashti kam nëjtë në përfurat, kajtë, edhe kam punu të e të ashti. Pas që me të masë parë në Nishë, e kam shumë Nishë i parë të thërësy që sa posë kushë unë një mua, i kam shumë dhe djemët, vetë me jam vjetru, për tërë së në kam bashkë, halë. Sa djemë ke? Kam 4. Cilët shkollë kanë kryo ata? Njani ka kryo muziken, onë gjithë në Prishtinë, tjetër jam është në shkollën e teknikës apet në Prishtinë. E kam asë dy të shpia dhe grunë, nusën, dhe qësa dhe. Baba im, Mikeli, ai i ka tash afërsisht 70 vjeqar, ai që 50 vjetë mirët me këtë zeje. Pra ndë i makalon edhe mu si trashegim këtë zeje. Me të vërtet, kja zeje është tepër e fëtir e cila ko duhet mas po këti 16 orë më punu. Una vetë shes pjeki, gatuj, por i kom edhe nimësët i mi, edhe tre punëtor tjerë, të cilit mjopi nima. Dhe zërte ju kemi kry një shkollë mesme? Une kum kry një shkollën e mesme ekonomike, por s'mujta si...
smujta për mu inkuadru. Më të vërtet, I pata kushtet jo të voleshme për të vazhdu edhe studimet. Edhe une kam si kam po babën, apo prindë të mi, kam vazhdu e këtë profesion, profesionin e furës. Por si më thonë, këj profesion e shumë I rëndë, si përlohet njëmëtën, apo ditën përlohet, por njështë I fështirë, gashtë I shtë I fështirë, vazhdova shkollimin, shkollën e mes me kreja, shkollën e mes me teknike e kam kreja, por nuk I pata kushtet për të vazhduar. Por nëse mundë me gjithë punë, me shkollë të mes me une njështë këtë zanote, I dhe me pasdore. Kërë ko, I ka kërë këtë shkollë ekonomishë, që këtë I madhi, kërë këtë të djeqare, manën e jo. Ta që I kom njërë, është në dytër gjenësë, në zëmë, njërë kam në fillore të tëshë, dy që I ka I kom në shkollë. Sëtë kam rëdë djallin I shtë punua, e tre djemë tjeri kam të shkollu, me gjithë se këtë zanote është shumë një randë, natën punuat, s'ma ka marrë me dhe ma mi që u gjendë në përfura, po e ja këmë që të rezirë me vujtën, pa kemi shkulluar, se një kam gjithët arsintar, një gjithët në punës në përzërën, një kam profesor. Fëmijët e Hasian dhe Bukpjekës, duke parë se etrit e tyre, po merën me një zeje që kërkon punë e mundim, gaturja e pjekje e bukës, ata orientuan për profesionet e tjera, pra vijuan shkollimin. Rruga e shkollimit e tyre nuk ishte si e shumë shkollarve tjerë. Ata përveç që ju rreknin mësimeve me zel, punonin, ju ndihmonin prindërve në furrë. Kushtet kanë ndihmuar asisoj që ne edhe të mësojmë shkollë, të shkollohemi, edhe të ndihmojmë babës. Ne këtu jemi, si kësa jemi 5 anëtarë familjes, gjithë na ndërmjet kohë ndërromi, gati si me orarë, e ashtu që edhe babës ja lecojnë pak punën. Këtë që jeri ka shku në zanat, ka... Se ju së madhe kryesisht me këtë profesor? Po, pres një ditë që ku ta kry fakultetin ose ti nkuadronë dikon, edhe pse kjo është zanat I rëndë mirë, po prapë se prapë, në me anë të këti zanatina kemi dalë gati gjithë në bukën e jonë. Po kështu, ata dhe sot vazhdojnë. Kush ndjek shkollën e mesme, tjetri fakultetin, ndërsa I treti, edhe pse ka kryer ndonjë shkollë të mesme, sërish punon në furrë. Por të vjen mirë kur mëson se shumica e tyre sot në Hasin e Tatë dhe në për shumë vende tjera, bita Hasianëve Bukpjekës janë punëtorë arsimi, kulture, pene e tjera. Rrjedhet për një familje furtarëshe, Printe mi, këtë profesion e kanë trashe gjimë për e të parve. Unë një kuatë gjatë kam qenë së bashku me teatin, komponua një kuatë bashku me te, një po duke parë se është një zanat njafti vështirë, komendos që të orientohem në një profesion këtë që shtjetë, ta marrë degën e arsimit, atë degë kom parë se është e nevëshme edhe për Hasin edhe për shëshrin. Një kohët e gjatë kam qenë së bashkë edhe me dhezve tjerë të cilët janë në këtë profesion, njërë po edhe të kom shëqu se është profesion një vështirë, pra ndaj vendosa që të studiaj gjuhën dhe letërsi në Shqipe, kam krye në Beograd, ku edhe sot gjindëm në punë në qendër shkollore Jovan Karadoj Shkica në Prizrenë. Nga treva e Hasit, ku shumica e popullsisë kësaj ane jetojnë me ndihmën e profesionit të tyre të hershëm bukpjekësve, sot gjindën plot të rinjë në shkollim, kështu në shkollat e mesme janë mbi 200 të rinjë, prej tyre afër 60 femra, pastaj ka afër 30-40 student në shkollat e larta dhe fakultete, me gjithatë, Kjo është një prej aty në rrugve që të rinë tanë ikun nga profesioni I vështirë, I cili paraqet vështirësi kështu në jetë,
dhe lëshojnë profesionin e prindve, orientohen për një rrugë krejtësisht tjetër, pra mendimin e shkollimit të gjejnë shtigje të jetës në jetën e tyre, më vesh. Për ndryshe, unë jam një prej banorëve të këtij fshati, rrjedhi prej një familjes bukpjekësve, natyrisht, mirë po që jam orientu si pëllot shokë të mi në një rrugë tjetër, sot gjindëm dhe punë janë marrë në punë, si gazetar në Rilindje. Në shtëpit e tyre, atje në hasë të thatë, ata kthejnë në rallë herë në vitë. Zakonisht vinë vjeshtave të vona, por edhe në dimër, kur ban dasma, lidhen kurorat e martesave dhe sërish kthehen në punë në furat e tyre. Unë e qëmë palë, bitaj për në palaj, punoj në trebinje e qyshëse me 68 në sene, edhe atje punoj mirë, kaloj mirë, pra me pas ma vendin ton ma mirë ose në Prishtinë ose ofër vendit ton ku më punuan kishte kanë ma mirë. Unë qohën frak për pole nga zynjë, punoj në Nova Pazov si furtar, a që tash që 3 vjetëve që punoj, a kisha pranu shumë me dëshirë që me gjetë një punë më ardhen në vend lindje ose pa marë paras një shafër vendit të nga të familjes të me më konën. Gratë e bukpjekësve Asian punojnë, si thonë, erë terë në për shtëpit e tyre, rrisin fëmijët. I bëjnë taftë për shkollë e punë dhe mbledhin breqetin që a falin arat e tyre gurore. Mirë po femra asjane, e ditëve të sotme, bijat e bukpjekësve ka herë kanë thyrë kanunin e maleve. Sot ato ndjekin shkollën për të bërë të diktura. Unë jam studente edhe ko pas ko vijan dhe ndimoj bamës. Se ju nuk kumonet me këtë profesion? Po zdi, vërdit është profesion shumë i shtirë dhe për atë arsye. Kë është profesion i femrave, por pasi që Hasianët kanë jetuar në atë, si të them, zymit që është dhe ndithat, atëherë ata janë detyruar që të shkojnë edhe të punojnë punë në femrave, në mënyrë që të fitojnë për të quar ato të holla që i fitojnë në zym, në fshatin e tyre, për arsye, si të themi, të kenë jetë më të mirë, kanë bërë një jetë shtektare për të kthyer në vendin e tyre dhe të argjojnë ato të holla që i kanë fituar. Çfarë studioni ju? Studioj artin, figurativ. Urdhëni ju. Buka dhe edhe një orë, mas një orë, tash s'kemi. Po s'ka, mas një orë kur dalë. Edhe çdo dy ditë, ose për ditë i marë ka 20 kg bukë. Për ato se kemë tash edhe furat i kemë si shëshnore, mirë po buka e Mikelit të nga duke shumë e mirë edhe prit një orë. Shumë mirë. Ruash shikuesi më rikthye kështu, pasi pam pjesën e parë të materialit filmik të vitit 1980 për furtarët, intervistat jashtëzakonshme, shitjen e bukëve në atë kohë dhe shumë furtarë të cilët janë marrë me zanatin e ki zanati në gjithë andej Kosovës. Më bëri përshtypje një plak me kapel të bardhë, me plesë, që tha, ky zanat është mjaft i vështirë. Pse kanë zgjedhur Hasianët këtë zanat? Hasianët kanë zgjedhur, s'kanë pas këtër punë, po i shtirën, me vërtetë e shtirë, po kush punon edhe pak. S'ka pas kushe tjere. S'ka pas këtë kushte. Po që të punë edhe kanë mora zanat. Po. Edhe ma herët, jo. Pitelez e sve. Po pitelez, kjo pi pa 200 vjetë Hasianët nga prunë këtë zanat. Qartë, ju i një shpërndarë tash, më gjithandej në edhe në Evropë, edhe në Republikat e Jugoslavisë. Por sa ja keni trashiguar të këtë zanat fëmijëve, nëpërve tuaj? Personalisht unë po holi për veti, të tre djemë të bërojnë, në furë bërojnë.
buk pjekës, nëjse s'ponur, anë thash, qështu që s'po thot... E qartë, po. Po. Ta shkanë dyshur e thonë atë jenë bak madletësuse, sigurisht. Bak madletësuse janë e ma... Edho në kjonë bashkë qështu që s'po thot bashkë, asë e se konë bashkë, su konë punë, në gjelonë vitit 70-a. Su konë qa që fështirë, si shtu... Su konë qa që shtu... A jo, a? Bala jo, e shtirë po, po zdo punë ku punohet e ku ka para duhet me vanë e shtia, që punën me nere, me dies. E shtirë, gjona mërë... Po si zanot, si zanot duke të jetë i vështirë dhe përshka këtë gjumi, sepse ju gjatë tërë natës duheni të gatuani ato, pas taj ti plasoni në trek, në mëngjes. Mësohet njëri, mësohet e mësohet gjumi. Me ritmin. Mësohet gjumi dhe gati që bashkë fort herat nuk qohen, njënë, dyja fillojnë punës, gati që pojnë. Nuk është forti letë, por është profitabil, ka pa... Kjo është kjo të fort për sëtë. A ma përpora që e si, a njëve që ka thë, ka 6 mëthorë, 8 mëthorë ka përnuar. Që atyre s'ka pas kushtë, atyre dhe teknikës s'ka pas... Mashinërija që konë kërkuat, këtë mëthorë kanë përnuar. A petë përnuar në 6 mëthorë, ku do me fitur parët, njërët vesh? Jo, ka parët të nëjë. Jo, konë 6 mëthorë, për nëjësit të është... Përnuar ka pak, hajtë i gjendë, kushtë do me... Ju kemi një zanot paksa spesifik dhe naturisht, sigurisht... I thënin ashtë edhe ligjën të njëherë. Unë jo gjendë që kanë shku në Gjermani, Zvicër, vite 70-a, kush ka përru në Kosovë. Ma sukseshëm qëta që kanë përru Kosovë, kanë dalë se ata që kanë shku atje. O s'kom konë kurat e përnu, po thuj që janë shumë zërë me përnu. Ka asion edhe jashtë kontinentit të Evropës që kanë hapur fura? Sepse në Evropë din që ka shumë. Jashtu se di, një a dy, forse nuk e di, për jashtu nuk e di. Ku janë të koncentruar ma shumë në vendet e Evropës? Në Evropës, në Hungari, të shumë. Në Hungari, mas shumë të ka. Në Hungari, ki mas shumë të janë, që janë krejtë. Po ki në Zvicër dhe ki në Gjermani. Pa ki në Zvicër, Gjermani, pa ki Furrtarë, kështu. I njerë në gjishta, të në Hungari, ki me qindha. Ta shumë të kesi në shkubutin. Se cila familje ka treshëguar këtë zanot në Has, apo ka pasë dhe të tjilë? Se cila familje ka pasë? Nuk ka një familje, se ka një buk pjekës. Mranda. Familje një, dy, djemë në thuja gati kejtë. Se cila familje ka pasë? Se cila familje, përgjësi. Mira tërë, Zotë Deliaj, dim që furat e drunit, faktikisht me djegje drunit të bukës, edhe sëtë asaj ditë jam më të kërkuara. Por sa arini ti keni nën kontrol sanitarë të gjithë të furat cilat operojnë mbrana teritorit Kosovës? Duke pas për asysh që Agencioni Ushqimit dhe Veterinës operën me një numër, me një staf të kofizuar të inspektorve fitosanitarë, prapë se prapë duke pas për asysh prioritetin e lartë që ekziston në inspektimin e këti produkti primar, i cili është pjesë e për ditëshmërisë trojezave kosovare, ne arrim që në përpikri të krymë obligime tonë të inspektimit dhe muj me thamë për gjithësit plotë se gjithë subjekti cili operon, gjithësit gjithë furë bukës, inspektohet në baza të planit të inspektimeve, por kemi edhe rastit të inspektimit jashtë zakonshme edhe jashtë orarit punës. Dhe thotë është inspektim në baza rutinore, por edhe në baza tjerë zakonshme. Thasht duke u bazuar në faktin që është një produkt me prioritet lartë, por objekti inspektimit është produkti si produkt, por edhe stafi edhe pajisit, për arsy se gjitha këto u bazuar në analizën e rizikut që vjen nga prudensin. Së fëtëm kryesisht, për më duket që furtarët këgjej ringatin dhe shtaktin e, apo jam gabimun? Mendoj që edhe këta janë nivel përgjithsisë, por gjithë shka që bëhet, do më thonë prioriteti kryesor i inspektimeve është në çështjet që kanë ndikimin në shëndetin e njerëzit, pikërisht ne fokusohemi tek kontaminantët, mbetjet e pesticideve, pastaj metalet e rënda, aditivet edhe përdorimi enzimeve. Do të thotë këto janë ato pikat kryesore për qëndrimit të inspektimeve të millit dhe bukës. Pastaj është edhe masat higjienike që përdoren në furat e bukës. Atëherë në vazhdim do të shohim pjesën e dytë materiali filmik, i cili ka të bëjë pra është i ndarë po nga ky material i vitit 1980 për statistika dhe furat e bukës dhe punën e disa nga fabrikave të bukës sa asaj kohë. Pra, të shohim këtë material që flet për fabrikat e mëdha të bukës që janë hapur në atë kohë në vitin 1980.
Dhe pastaj do të kthehemi prapë ta diskutojmë sepse ka shumë statistika të asaj kohe dhe kthehemi ta diskutojmë bashkë me mysafirët e mi. Unë jam prej Hasi, para 20 disa vjetë të marë në Prishtinë, gjithësisht pas shtimit nga armata dhe jemi në gladruar në këtë ndërmarje. Pra së i kohë e dhe gjërme, tani gjindëm në këtë organizatë punën se pa ndërprej. Përveç me, në këtë organizatë bazë gjindëm edhe 20 kontorë tjerë nga Hasi, të cilë të gjindëm në vendet të ndryshme në procesin e prodhimit, varësisht prej fazëve teknologjike. Më më thëmë që të gjithë kontorë Hasit janë një kontorë solid, respektojnë punën dhe e din procesin teknologjik, procesin e prodhimit. Ajo është edhe rjedhë nga ajo që edhe parë të pyne janë marë me këtë vepëntari, dhe si është me kërtari. Ju jeni teknologë, po? Po, jam teknologi përpunimit dhe prodhimit milit, të kom kryen e Zagreb. Edhe si njësi e punës në prezent, kemi mase 20 e disa punëtor të Hasit që punojnë në direkt në prodhim. Janë mjeshtë e sikur ata që janë privat, edhe matë mirë si të ati bomaki jetim. Jo bomaki, për mundë me thonë me siguri se privat, ata që kanë metë privat, vetëm ata janë, ata që ta tritë, nuk mund më koma mjeshtë si të vjetë që i kemi në aktu. Që ta janë manë gjendje me punu, të mëndaj, matë interesu mjën, matë zanat lijën, matë që më tonën atë të Me qenë se profesioni bukpjecit kërkon angazhim bukur të madh, ndërkaq në anën tjetër ekzistojnë furrat industriale, atë botë do të ishte udhës që në mes furrave individuale dhe atyre industriale të gjendet një gjuhë për bashkët rreth bashkëpunimit, si në lëmin e punësimit, ashtu edhe të ekonomizimit. Na kishëm pranuar me gjithë dëshirë, por në qovë se, për shemull, fura e shtetit, në qovë se ne pletson kushtet, se këtu për shemull 4 familje jetojnë, egzistojnë prej qiti dyqani privat. Në qovë se ne kishë pletsu për shemull fura e shtetit, kushtet, për shemull, jos për shemull aja, kura qelë përshemë kja e pejes, fura automatike, në ka pas thonë që vetëm pronart e furave do t'i pranojmë, por muma nuk më konveneka se edhe 3 familje vujshin, hupshin shumë, jetëshin rrugave pa u inkuadru në mardhonje pune. Këtu kemi nam 6 pëntorë, shumica për të në janë të sigurumë, kanë sigurimin social, me rrugën që marrin këtu mbajnë, kryesisht familjen, kanë besa edhe 4-5 antarë në shpije, ku të dionin me shumë tollëve, gjithë i bajnë. Punoj këtu që 7 vjetë me frezaj në Furrtë Mikelit, më thamë dërëve që ku marrë zanatën për tyne, i kom 2000 moj, gru në kom, rapë, kom. Ku që marrë rrugën 750 i pjesë, na i kemi thirë ata, më bashkëpunumë ata, një po ata sërkon të interesumë të kove të funit. Dhe se shtashti pëllëm mundë me cekë edhe me emën, për shëmëllat qëtë prodhus, si është i mërë ferati të shtëpi armatës e ka furën, a e ka prish furën private, edhe dhe me kalu të na. Ato se shpeti kemi me qelat, në shqitora ato, me shqit bukë, gjana ushqimore, kretë, qa kemi drejt na me shqit aty. Simbas një evidence gjithësisht anketimit e cila është dëban në 13 qendra krahinore, numri i tyne është afer 150,
Mirë po ka gjasa, që edhe në qendra tjera dhe në disa fshatra të mëdha, ka mjaft furtar privat dhe supozohet se numri I përgjithshëm I furtarve arrin deri në 300. Sa mendoni, sa janë të inkuadruar në këto 300 furra? Nëse supozohet se një furr mesatare inkuadron 3 deri 4 punëtor, atë derse prej kësaj veprimtarie ekzistencën e tyne dhe familjes tyne e gjejnë 1000 punëtor, gjithsesi 1000 familje. Ku nëse miret mesatarja familjes tonë, do me thonë prej kësaj veprimtarie jetojnë mas paku 6.000 deri 7.000 banor. Por ashtë menduar që me shimit në punë të furave industriale të zvogluat numri I furave private dhe në atë fazë pjesa më e madhe e punëtorve që kanë pas më inkuadru të kalojnë në sektorin shoqëror, kurse ato fura në sektorin individual të miren kryesisht me dhanjën e shërbimeve qytetarve. Furat private me ne në kohët e fundit kanë ardhë në sprov, sepse prodhimet tona, prodhimtaria jonë në çdo mënyrë I bën konkurent fura private dhe jemi të mendimit ne si prodhues, edhe këtë shprehim edhe mendimin e një pjese konsumatore në komunën e Prishtinës, se kualiteti I prodhimeve tona, respektivisht kualiteti I bukëve standarde tona, është më I lartë se sa kualiteti I prodhimeve furtare private. Prandaj, më merr mendja se në të ardhmen, furat private duhet të orientu ma te për gjithashtu edhe na, ka mundësia gjetje rrugve dhe mundësive të bashkëpunimit me furtarin industriale, respektivisht lidhja bashkëpunimi ma te për në bazë të ligjit punës bashkëpun, dhe me thonë bashkimi I mjetëve edhe I punës. Ne jemi të gatshëm në gjdo kohë edhe gjdo moment me I vazhduë bisedat, sepse bisedat e tila të zhvilluara para një viti e më tepër kanë pas qëllimin tjetër për pos bashkimit mjetëve dhe punës. Kanë pas edhe qëllimin tjetër dhe furnizimit rregull Prishtinës me buk edhe sasi tjera prodhimeve furtare, sepse ne ende nuk e dim saksisht se sa sasi buke prodhohen brenda ditës në furat private. Dhe sa të furën do një e dim. E për hirë të furnizimit rregull Prishtinës dhe të rrethinës me bukë, e për hirë se ne nuk e dim levizjen e konsumatorëve në komunën e Prishtinës, ne u kemi afruat bashkëpunim fura private, u afrojmë edhe sot, dhe një prej bisedave të zhvilluara, para sa kohën kuvendit të komunës Prishtinës ka qenë arritja, nëse smujmë arrit marveshtjen e bashkëpunimit, nëmin e prodhimit, e të shqitjes prodhimeve, bashkimit punës edhe të mjetëve, barem me arrit dit e marveshtja e prodhimit sasive ditore. Me qenë se këto gjëna nuk janë realizua ashtu që janë para pa, tash, faktikisht, nuk ekziston mundësia e pranimit pjesës më të madhe të punëtorve në fura, në furat private, prej furave private në sektorin shoqënor. Nga ky shkak duhen të kërkohen zgjidhje ku kishin dhe uqmu interesat e përbashta edhe furave të sektorit shoqënor edhe furave të sektorit individual. E kjo mas mirë të kishte pas mu arrejtën, sikur bashkëpunimi mes tyne kishte me qenën ma I mirë, ma I gjithanshëm, e në rënd të parë në harmonizimin e planeve të prodhimit, në realizimin e prodhimtaris dhe në kryrjen e obligimeve ma me përgjithësi ndaj konsumatorve.
E pra në Hasin e that, në zymin si qendër të bukpjekësve, nëse çdo gjë është prej guri, e that në këto vise gjallëron jeta. E bukpjekësit e Hasit janë të njohur kudo në vendin ton, janë sinonim i një zeje që ende po mbetet të gjallë. Në atë vlogë rrite, arrihet transformimi i gjithmbashëm dhe sot Hasi i that krenohet me punën e bive të ti prej gatuarisë së bukës. Dhe kemi parë disa statistika të vitin 1980 për fabrikat të ndryshme të bukës që kanë ekzistuar në gjithë Kosovën, pra fabrikat të mëdha të bukës, natyrisht, por sa i kanë përmbushur nevojën e qytetarëve gjithë të fabrika dhe ata furtarë cilët vetëm i pamishin 150 në tërë territorin e Kosovës, me sa duket në vitin 1980, sa i kanë përmbushur kërkesat e qytetarëve për bukë në atë kohë? Kanë mujt një fabrikë në Gjelanë, në kumëpërun të dhejtët, një fabrikë e Gjelanët ka qenë ka mujt ketë, ma fërnizu ketë regionë e Gjelanët qatë kapacitet. Po kvalitetje konë... I dopt. Edhe në atë kohë, vetëm tri furë këna qenë në Gjelanë, nuk linshin me qelë të të shtetit, konkurenca nuk linshin me qelë furë. Në Gjelanë këmë qenë atëherë, me veshtësi e këmë qelë, ma hajë të këmë qelë, për me veshtësi. Zbonë me qelë privat, pëngjes ka pasë. Ma djenë në sistemin që kena kalu dhe që kemi qenë në sistem socialist, natërështë ju si furtar keni shpërthyër ekonominë e tregut edhe në atë ko, dhe keni hapur furat private. E përmendë vështërsit që keni pasur në hapin e furat, tri kanë qenë vetëm në Gjilanë. Thatë kështu? Kështu ka qenë. Është dashtur të bërë një kërkesat vazhdushme dhe urbanet komunale edhe sot pritet. Të dhe të gjashtë ku vartu në Prishtinë. 4 vjetë më kanë pëngu, s'kanë nërë me qelë, qaj fazdiju që pëthot inspektori, a i pëngoj ke, mos me qelë privat, me pas dhe shteti me shqit bukë. Me dikura qelë a dyshysh me zanë, në bregdilit, që kjo para që është nishi. Po, ajo që është po, ajo që... Ka pas pëngjesat mëja, për privat. Zoti Binaj, sa ka ndryshuar kualiteti bukës së prodhuar nga furtarët që nga tërtash? Qërë, të është për para konë kvalitetit... Cilësia është ma mirë atërë që ka qena, po? Ja, atërë konë kvalitetit ma mirë, edhe buko konë, kura e që akë ma po me shqisë konë, ashtu e hishme, po ma lezeshme konë. Pse, se s'ka pas adektive, s'ka pas këtë gjë. E për qëtë punë, e ta shu përzi këtu, të është milët jenë edhe me qipër në për në vinë, dhe ato janë me adektive, me prashoka, me sena. Edhe vet Për mu fri buku e mu dokë ma. Êshtë cilësia e verifikuar nga Agencioni Ushqimit dhe Veterinës o mjelit së të deliaj? Natyrisht se objekti kryesor, se parimi kryesor i inspektimit është siguria ushqimit, përndaj çdo produkt i cili qarkullon në treg, nëse nuk e përmbush kriterin kryesor sigurin, a i largot nga tregu, Prandaj, ne edhe gjatë inspektimeve tona tash edhe me parë, dhe të ishte objekt kryesor inspektimit përbërja e kontaminantëve të ndryshëm pastaj mbetjes së pesticideve, aditive dhe përdorim të enzimeve. Të gjitha këto janë të përshkruara qartë me ligjet në fuqi, prandaj ne si organ implementus gjatë inspektimeve tona i bajmë Analizat e rregullta të produkteve. Dhe çdo produkt i cili nuk i përmbush kriteret
bazë, ai nuk lejohet të qarkullojë në treg. Do thotë, nëse për miellin që kemi këtu, i bëhet analizë aty miellit i cili nga gruri i Kosovës apo vetëm miellit i cili çdo produkt, qoftë i mbrendshëm, qoftë nga importi, e nënshtrohet rezultatet të analizave. Siç e dini ju, tani më prej vitit 2013 e kemi në fuqi edhe ligjin për pasurimin e miellit, i cili ka arë si nevoja saj që konsumatorët tonë përdorin buken e gjithësisht e cila është e krijuar nga mille i tipit 400 edhe 500, prandaj është në fuqi detyrimisht që çdo tip i millit, qoftë 400, qoftë 500, të nënshtrohet pasurimit millit me ligj. Kështu që do të thotë pasurimi millit? Pasurimi do të thotë është shtimi e shtojcave të premiksit i cili përmban acid folik dhe vitamina të ndryshme edhe hekur. Do thot i shtohen miellit. Po, shtohen. To janë paraqitur me ligj i pasurimit të miellit, i cili me sasi të caktuar që mund të shtohet. Natyrisht ky është obligativ në Republikën e Kosovës si mas standardizuese për arsye se unë thash edhe më parë që me përdorimin e millit tip 400 dhe 500 ky mill nuk ka përmbajtje të duhur të acidit folik i cili është aq i rëndësishëm për moshat e reja të popullatës, pastaj të hekurit, gjithë e dim rëndësinë e hekurit, por edhe përmbajtjen e vitaminave A edhe B. Kështu që çdo importues mund të jetë mielli nga gruri më i shëndetshëm se sa ti shtohen këto përbërës? Shiko, mili varet prej tipit të milit. Mili i tipit 600 edhe 800 do të thotë është mili integruar i cili përmban e vete këto dhe nuk ka nevojë të nënshtrohet pasurimit të milit. Ndërsa thash këto tipet 400 edhe 500 si rezultati mungesës së sasisë duhur ose të nevojshme të hekurit dhe acidit folik, do thotë është ligji i cili përcakton qartë detyrimet e importuesve, prodhuesve dhe tregtuesve të millit dhe kjo është e shkruar qartë në ligjin por edhe udhëzimin administrativ. Kështu që kjo duhet të respektohet nga përponuesit e millit. Keni pasur natyrisht që keni konsumatorë të ndryshëm në furat e bukës ku vinë të kjo. Më interesën të di të huaj, sepse kemi mjaft të huaj që blenë. Si cilësojnë ata produktet e brumit, produktet e bukës të prodhuar nga ju vetë furtarët? Ma fatë për lypin të bukë të zeza, fejkë në zeza ma fatë për lypin. Të tani më vetëm është këthyër, për para kemi vrapuar pas bukës së barë, e tani vetëm është këthyër buka zezë prapë në këkim. Po, shkaj për ketë se po folën po, po dhjoj qesin në buke, është në vendet tjera në Zvicër, Gjermani, maherë. Po i qesin, po i kanë qitë maherë, Gjermani, Zvicër, Kroaci, Sloveni, i kanë qitë para 3-4 vjetë, dhe na voni e kanë nëjzma, nuk e besoj mos ma të pru që është forti, se po thunë jo është i donë shumë. Ma mi edhe në inspektorin, zbol me përzit. Shiko, ndoshta përzit termi me aditiv edhe premiksin që përmena me parë. A këto janë elementet cilat janë po? Nuk përshkruan si aditiv. Aditivi është diçka tjetër. Aditivi është diçka tjetër, i cili nuk lejohet. Unë i përmenda pjesë të cilat çështjet që ndikojnë në shëndetin direkt nuk lejohen, do të thonë kontaminantë ndryshëm, aditivet, por edhe përdorimi enzimeve, ndërsa premiksi i cili është i rregulluar me ligj që përmban në veti hekur dhe acid folik, ato lejohen, nevojshme. Po, ndërsa, dashta dhe mund të lidhë me cilësin e bukës, i përmende të gjithë shtetasit e huaj që qëndrojnë Kosovë, ndoshta keni po praktiken e tyre që ata konzumojnë vetëm bukën të cilin e përmenda one të tipit 800 ose 600 të millit të integruar, krashtyrë se ajo përmban në veti gjitha elementet ma ushqyse për shëndetin njerëzit. Kështu që ne, me ligjin që është aprovu, dhe më thanë, kemi pa që edhe këtë tip i millit që zakonisht përdoret prej popullatës e Kosovës, të i përmbush ato nevojat e shëndetësore të njerëzve. Mirë, do të kemi edhe një kronik tjetër, hësajnë ruajtur këto fura në ditit e sëtme, ku kanë mbetur ende, vazhdojnë hasjarën në vërtet të mbajnë primatin e furtarëve në Kosovë, por në vendet tjera në ish Jugoslavi dhe Gjetiu. Materiali punuar në fshatin Dedaj të Hasit nga gazetara Myrvete Agjomi. Më falni, do të ndjekim në vazhdim të punuar në ditët e sotme
se sa janë ruetur këto furra të drurit. Dhe pastaj do të kthehemi prapë për pjesën e fundit të emisionit arkivit. Ka 35 vjet që merret me këtë zeje. Nuk she as lodhje, as se ka ndërmend të heqë dorë nga zanati që e ka trashëguar për 5 breza. Është Shaban Kajdonçaj nga fshati Deda i Hasit të Prizrenit, që nuk përton kur punon si bukpjekës. Unë personalisht që 35 vjet që punoj. Po këtë zanat e ka punuar babë, gjyshe, katra gjyshe. Veç dikun e pesta gjenerat jam unë që e punoj këtë profesion. Kënë të parë quen shëgjertin të dërënës, i cili fillon me e prej për humin dhe fillon me qitë drasët taj pjekësi që i është ma kërësore, ashtu shkojnë mëra, nëmë në fillon me për zi drumën, që më mësu me gato për humin dhe e treja ta është më dalë me pjekë, më punë pjekës, sa i është ma kërësore në kitë profesion. Tu punuat natën, gjithë vojnë e treja ta spendi, edhe domi i ka ato dvetët të cilët duhet me ne i gati me asë më smëtarë te, për asë më smëtë të thartë tukë, asë duhet pas ato reglët e vetët. Kajtë punë të kanë reglët e vetët, edhe pje i ka ato dvetët. Pranë ti në heshtje punon vëllai Shabanit Isnia. A i herë ndimon të vëllan tek brumi bukës, e herë hap petët e byrekut. Një lloj shkatësie kërkohet në këtë zanat, që duket se e kanë vetëm hasianët. Ashtu si vëllai i madh, edhe Isnia që në moshë të vogël ishte kureshtar i kësaj pune. Cila ishte puna që ju filluat dhe ta doni këtë zanat? Kompruar për beton në bërëkje. Sa e doni këtë punë? E duha. Arrinit mba një familje? Po. Në fur ka mjaft pune dhe për brezat më të rritë kësaj familje. Musa tani i ka mbi 20 vjetë, ndërsa ka 7 vite që i është qepur traditës e bukpjekësit që e trashgon nga babaj. Punoj me babën, ka marë zanatin për e tina, dhe mirë, dhe ishte okon mirë dhe mund. A me lënë ta ushtësht të zanat edhe pas babën? Besoj që po, se me qëtë puna mirë me gjithë. Ona Hasit, mirë, dhe shto kena kalu mirë, të vazhdoj me mali. Ndonë se teknologjia ka avancuar, Shabani ka vendosur që të mos ikë tradicionales. Ai pjekjen e bukës në furën e ti e bën vetëm me drurë. Është më e vështirë, por më e kërkuar, thot ai. Buka si bukë, në minë të tamë, sa të ma thjeshtë ku të bënohet këtë furën e dhe e ka shirë më të mirë, është më shëndeshme. Është mundë e pak më e madhe, vjen nështë të shpëtime më të mëve, po vlera punës është më mirë. Mundë e pesaj është. Sa jeni mundu të atrashdoni të djenë të tu këtë? Po, na e kemi tradit, po kjo tradit është fëmija që është të shëgjonët, ashtu e merët reglët i mërësëmë të punës. Hasianët me këtë zanat kanë qarë edhe në përbo. Si shtregon Kajdonçaj, nuk mund të ketë vend në Ballkan që të mos ketë bukpjekës nga Hasi i Prizrenit. Një të tillë e ka edhe kjo familje jashtë Kosovës. Edhe në Serbi e kemi, Senikës e kemi, për të lëvi pazarajt, ati e kam dhazë, i kam djente. Sa fura kemi? Ati e kemi një. Sa vështirë është? Vështirë është jeshtë lajë familje, s'kuptohet, bojmë ndrejme në, dikur shkone, dikur shkone. Zanati i bukpjekësit në familjen Kajdonçaj si pas memorjes e Shabanit daton që nga vitin 1850, kur i pari fisit Sejdulla Kajdonçaj kishte hapur furën e ti të parë në Koçalet Macedonisë. Kjo tradit, si që duket, do të vazhdoj gjatë. Atëherë, kemi parë kështu një kronik të realizuar në një fshat të Hasit në ditët e sotme, se si janë bërë, si bën bukët në furën e drurit. Dhe sa për jush
kemi arritur të tiruani këto furra të drunit apo i keni standardizuar tash, më të gjitha keni bërë elektrike? Jo, ka me drun, jam 50% me drun. Ju keni në furrën tuaj? Kena po. Keni edhe ju me drun? Po, me drun kena. Të gjitha janë me drun, elektrike janë, po ka me drun ham si elektrike. Po. Me parë me drun punohet. Mhm. Është më lehtë të punohet me rrymë se sa? Jo, më lehtë me rrymë, më lehtë, pak më shtaj të. Me drun më shumë me drun punohet në Kosovë, në përgjithësi se me rrymë. Me drun. Jo, kundër kimi me drun, gati thua se. Pa ka edhe si buk, tjeshta, që punojnë hala ka, buke shumë. Madje, buk shtëpije, po i thujnë. Po, qartë. Po lypin buk shtëpije. Po, pa aditiv dhe pa aditiv, pa gjëra që mund t'i vendosin. Edhe pse ato të kohë kanë të ndaluara me lezë aditivit t'i vendosit bukës, madje, por sigurisht këtë kompetencë ka më mirë të na tregoj zoti Delijaj, se sa kanë hasur në aditiv në për inspektimet e ndryshme në furat në Kosovë. Gjatë inspektimeve të inspektorve fitosanitarë, ne nuk kemi hasur në përdorimin aditive, por edhe palet gjithsesht konsumator të cilit shërbeje në furat e bukës, nëse rastësisht hasin e gjonat e tila, atëhere Agjencioni Ushqimit dhe Veterinës është adrese ankesave të konsumatorve, dhe ne do të dalim në ndim për arsye se një bar të përgjithsisë ka dhe konsumatori i cili duhet të denoncojë rastet e tilla. Por neve gjatë inspektimeve që i kemi bërë, nuk kemi hasur në rastet e tilla. Janë të lirë, sa keni bashkëpunim jo me Agjencinë Ushqimit dhe Veterinës? Nëse hasni ndonjë mill për shembull që ju e shihni që nuk është i cilësisë mirë apo ka të futura ku ta dion gjitha ato që i përmendi zoti Delijaj. Sa shkoni dhe ankoheni për miellin i cili hyn Kosovë? Keni pasur ndonjë rast kur keni hasur në miell? Ka analiza se bëjmë si foragji po. Qartë, por kur e shihni ju është po bukur është që në rregull, po në inspekcion sta ka ndodhur me sku, po atëherë çat tregtarin vjen ta merr edhe. Qyra e diku po. Ah, do të thonë me tregtarin merrni vesh. Me inspekcionin. Atëherë duhet të drejtoni edhe te inspekcioni nëse hasni në materiale të dyshimta apo në miell të dyshimta. Po edhe miellet që vijnë atë, po vijnë edhe miellet e lig, domthonë varet këtë mullin tash, ndaksia e grunit është. Se nuk punon atë adektivi, atë adektivi thonë është e kontrollueshme është, ai nuk është që me qitën pa kontrolluar, pa asë, po mirë po, ato janë lira. E tregi lira është për me qitën. Na jemi po që është ndalun adektivi me ligj. Jo, ka adektiva që jënë në luna, a ka adektiva që jënë? Të ndaluar me leqë, unë të thash, por pasi që përmendë Lakshtin, aja hynë në kuadrin e vetive fiziko-kimike, normal që gjatë marrës e mosra për analizë, objekt do tjetë edhe Lakshtia, pastaj aciditeti, përqindja hirit, përqindja proteineve, kjo është një soaz tjetër e veçantë e analizave që kryen, ndërsa sa i përket përbërës e aditive edhe tjerve që i përmena, aty toleranca është zero. Aditive është indaluar me leqë. Po, aditive të kuptome, aditive do dhe është indaluar me leqë të përdurët. Po, atë më mje që jarëm sërbish për foragjit, këtë kësë përshkojmë. Këtë akon, këtë dimensioni për foragjit. Po, të foragjit atërë që e këtë. Falimderit, Zëndelija shumë. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Falimderit në Radio Televizion e Kosovës për këtë natë. Emision Arkivi do të mund të ndeshni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube apo në rtklive.com, por edhe repriza e cila transmetohet në RTK1 dhe RTK4. Falindeshëm, ndoshta dhe miru papshim në javën tjetër.